ka hangër kohë gjatë, një farë, njoni Gjiloni thë ke jetoj në Mars. Për jetoj në Mars, e ka atje atë plaqin nga të Kim Kardashian thë ke kam edhe unë jetoj në Mars, që këta hangëshu biliti. Dhe kështë është ka 500.000 vetë, kër hajë folë këtë që kanë që për jetoj në Mars. Këto janë senet që... Po thoni që janë gjëra adoleshente, në ndërku ju ma i rëtha që po e praktikoni me umbullu me batanie dhe me jorgona. Po s'po ki qare, sepse ftaft. Konë qysh me umbullu. Më ndru po thënë me s'me prej, që mërë me s'me ndzej ose me thënë gjithë prasuj se po ndo të ambjendit. Më rrime me s'me ardhju e që me bo? Në shka du t'me bo këj popull. Na kemë probleme shumë të noja. Problemet të mdoja janë prasuj se janë komprimtime shumë të noja. Premtime megalomane, që nuk bëhen. Sikur aja që më shku në Mars, me jetu në Mars, sikur disa premtime që i kam bëhë këta. Dhe ato premtime është ditë që nuk bëhen, për i ka hangën, mi lejtë, dhe më thonë. Tash, ka dhe sabotime. Sepse, gjikon të 10% ose 90% të punëtorve, të institucione publike, ndërmoreve publike, jenë pëllëkë asë akë. Ka sabotime atë. Unë prita që përna vjenë edhe këtu me qebe. Nuk e mura, po nështë ta keni ju. Apo nërti, se ti tha e më pak të mutë, mire në qebe që ne. Nga mua dhe ti. Më ullë që atë e me bise duke dhe këtë dole. Më bolla dhe qebe. Vinë krytë bëna duke. Kështu që, ato premtimet që i kanë bon këta, jenë të paralizushme. Manej... Po qka po të bënd ty matë shumë të nervoz për i këtyre premtimeve që i kam bërë? Po ta spjegaj, nervoziteti maj madhë që bëhat është kja. Dalimi, unë që shesha dalimin mes militantëve të VV dhe militantëve të PDK-s. Militantët të PDK-s gjatë viteve 99, 2000, 2001, 2002, 2003 dhe 4, u shëtëqin me kalashën e përkere. Militantët të PDK-s, dheri sa hashin polici, vrojshin me polici, vrojshin në ndonjerin e LDK-s, dhe më thonin ka ta militantët e tyne, nësa këta militantët e levizës dhe zëndose rrinë mrena, jenë 2-300 vetë, edhe linqojnë dhe inshojnë kush dhe që bërë ndryshe. Kush dhe që fletë një fjallë ndryshe, dhe që bërë ndryshe për Kryeministrin e Republikës Kosovës, sepse komunësionë më smedasht, dhe më pëthëm sinqeresht, programin e majtë edhe 700 pash me mshu tu, ka 1 meter me 1 meter, që tu ku jam, unë me programat majta nuk bona. Sepse e majta, se komunizmi, është dilingji, faqezit, pushtrit e botës, bënë tubë, hajder dhe shpijat e mdoja. Vido që e publikove, a ka të bëj, a është një farë revolte, nda i kësoj që ti po me ndonë edhe po e shë e përgjithsisht? Po, është një revolte, jashtë dhe një, sepse është një revolte, kur une, dhe me thonë, normal që nuk frikon, pa atat e tjeret, fëmija, as frikon fëmija kur jesin, edhe shkrun aty, nëse cini lift në në mushën 14-12 vjeqare, zgurdo me ypa, ta dhe hypin mija me shku në shkollë, nuk e more nonën, për gjithë ditë me shku, dhe të katë të poshtë edhe për pjetë, për me shku në shkollë edhe më këthy. Dhe këto rast të kemë gjithë ditë, jo vetë për punën e liftit, po edhe punë tjera, dhe më thonë, edhe punën energjisë, tash nuk mujna na mja vu fajnë, sëpse energjia nuk e në gjepa. Kërkush mundet me vjetë, që pëdojnë e kanë vjetë, këta 20 vjetë, po energjinë s'ka nuk të mishti në gjepa, se nuk i rrima në gjepë. Asë nuk shkojnë haga, ti e mja dhe avokatëve. Ska mundësia e punë. Tash është një punë e këtë, që se ti ale fajnë qeverisës 20 vjeqare, për një diçka që nuk mundet me i në gjepë. Këta do vjetë,